Përshëndetje të dashur nxënës. Rishihemi përsëri në lëndën e ekonomisë. Sot ne do marrim mësimin që lidhet me ekuilibrin e tregut, me marrëdhënien mes kërkesës dhe ofertës në një treg të caktuar. Le të vazhdojmë me konceptet kryesore. Konceptet kryesore kanë të bëjnë me çmimin e ekuilibrit, sasi e ekuilibrit dhe ekuilibër tregu. Vazhdojmë. Para se të dalim tek ekuilibri tregut, ne duhet të bëjmë një ballafaqim mes kërkesës dhe ofertës, pikërisht për ta paraqitur në mënyrë më të qartë ekuilibrin e tregut. Kështu për shembull, për ta bërë disi më të kuptueshme për gjithë nxënësit, kam paraqitur një tabelë në të cilën kam dhënë kombinimet e ndryshme nga pika A deri në pikën E. Kam përcaktuar çmimin e një malli, i cili sikurse shikohet, vjen duke u rritur. Kemi çmimin nga 10, 20, 30, 40 dhe 50. Më pas kemi sasinë e kërkuar. Un kam specifikuar sasinë e kërkuar për bileta dhe sasinë e ofruar për bileta, duke dashur ta bëjmë më të qartë dallimin, pra realisht në lidhje me produktin për cilin po diskutojmë. Shikojmë që sasia e kërkuar për bileta me rritjen e çmimit, do të shikojmë që sasia e kërkuar për bileta do të ulet. Ndërkohë, sasia e ofruar për bileta, sikurse ne kemi thënë, në rastin konkret kemi të bëjmë me ligjin e ofertës, i cili në momentin kur çmimi do të rritet, sasia e ofruar gjithashtu do të rritet. Dhe gjithashtu në rastin konkret çmimi do të rritet, sipas ligjit të kërkesës sasia e kërkuar do të ulet. Çfarë do të ndodhi dhe pse ne kemi specifikuar në këtë formë, pra, çmimin e mallit, sasinë e kërkuar për bileta dhe sasinë e ofruar? Sepse ne duam të bëjmë një analizë të tregut, të gjendjes së tregut në varësi të çmimit të produktit, për të përcaktuar se sa do të jetë çmimi i biletave në treg, pra sa do të vendoset të shitet çmimi i biletave në treg në varësi të kërkesës për bileta dhe ofertës për bileta. Konkretisht, shikojmë që në kombinimin A, kur çmimi i produktit është 10, ne shikojmë që sasia e kërkuar për bileta është 5500 cop, ndërkohë që sasia e ofruar është vetëm 1000. Shikojmë që duke u nisur nga sasia e ofruar, ne shikojmë që sasia e ofruar është më e vogël se sasia e kërkuar. Pra në këtë rast që S-ja është më e vogël se ÇD-ja. Detyrimisht shikojmë që kemi mungesë oferte në treg. Vazhdojmë më tej, çfarë bën mungesa e ofertës? Një mungesë oferte në treg do të nxisë padyshim një presion nga ana e prodhuesve që çmimi i produktit të rritet, që të mund të kenë më shumë. Në momentin kur çmimi i produktit shkon nga 10 në 20, ne shikojmë që tashmë janë vetëm 4000 vetë të aftë dhe të gatshëm për ta blerë këtë biletë, ndërkohë që për ta ofruar janë 1000 ofrues më tepër. Ne shikojmë pra në këtë moment edhe funksionin racionues të çmimit. Shikojmë se si çmimi në mënyrë të natyrshme i nxit individët të cilët nuk kanë mundësi ekonomike për blerjen e kësaj bilete, të heqin dorë në mënyrë të natyrshme nga blerja e produktit. Pra shikojmë funksionin racionues të çmimit në mënyrë të drejtë për drejtë, pa pasur nevojë të ndërhyjë tjetër gjë. Ne kemi konkretisht thjesht marrëdhënie mes çmimit, mes sasisë së kërkuar dhe sasisë së ofruar të produktit, në lidhje me çmimin bën në mënyrë të qartë pra edhe funksionin racionues të këtyre çmimeve. Shikojmë pra që sasia e ofruar tashmë është 2000, por përsëri sasia e ofruar do jetë në një sasi më të vogël se sa sasia e kërkuar, detyrimisht që do kemi përsëri mungesë oferte, e cila nxit në mënyrë të vazhdueshme prodhuesin të bëjë presion për rritje të çmimit. Dhe shikojmë që kur çmimi i mallit do të shkojë 30, ne shikojmë që tashmë vetëm 3000 individ dhe 3000 pra persona janë të aftë për ta blerë biletën, ndërkohë që ofrohet po e njëjta sasi 3000. Në këtë moment themi që kemi të bëjmë me ekuilibrin e tregut, ku sasia e kërkuar dhe sasia e ofruar në treg do të barazohen. Pra, barazimi ndodh për sasin 3000, ndërkohë që çmimi i ekuilibër është 30. Më tej, kur çmimi do të shkojë në 40 lekë, ne vëmë re që janë vetëm 2000 vetë të aftë dhe të gatshëm për ta blerë këtë produkt, ndërsa sasia e ofruar tashmë është më e lartë, janë 4000 vetë të cilët janë të aftë dhe të gatshëm ta ofrojnë produktin. Shikojmë që sasia e ofruar, ÇS-ja, është më e madhe se ÇD-ja, themi që kemi tepric të ofertës pikërisht pra në këtë treg. Dhe e njëjta gjë do të ndodhi edhe për çmimin 50. Ne shikojmë që përsëri në çmimin 50 kemi 1000 individ të cilët kërkojnë pra bileta, janë vetëm 1000 individ të aftë dhe të gatshëm për ta blerë produktin, ndërkohë që janë 5500 ofrues të aftë dhe
të gatshëm ta ofrojmë të produkt. Duhet patur parasysh që përsëri në çmim 50 ne kemi tepric oferte, sepse sasia ofruar është përsëri më e madhe se sasia e kërkuar. Kemi tepric në ofertë, e cila bën presion të vazhdueshëm. Kujt i bën presion të vazhdueshëm? Prodhuesit që ta ulë çmimin në mënyrë që konsumatori të jetë i aftë dhe i gatshëm ta blejë. Dhe kështu nxiten për të shkuar drejt çmimit 30, që është çmimi ekuilibër. Pra, sipas tabelës së mësipërme, ne shikojmë që ekuilibri i tregut do të paraqesë atë gjendje të tregut ku kërkesa apo sasia e kërkuar do të barazohet me ofertën ose sasinë e ofruar. Konkretisht, grafiku i paraqitur do të na tregojë në mënyrë konkrete lakoren e kërkesës, sikurse e kemi thënë në mësimet e mëparshme, që vjen nga lart poshtë, nga majta zgjatës me pjerësi negative, dhe lakoren e ofertës që vjen nga poshtë lart, nga majta zgjatës me pjerësi pozitive. Shikojmë që të dyja lakoret do të priten me njëra tjetrën. Pika në fjalë grafikisht është ekuilibri i tregut, çmimi për cilën kjo sasi dhe kjo sasi e kërkuar dhe kjo sasi e ofruar do të pritet me njëra tjetrën, quhet çmim ekuilibër, dhe sasia për të cilën këto të dyja priten përsëri me njëra tjetrën do të quhet sasi e ekuilibër. Nëse do niseshim nga tabela më parshme, ne shikojmë që çmimi ekuilibër do të ishte pikërisht 30 dhe sasia e ekuilibër do ishte 3000. Tregu i një malli, pra themi, do të jetë në ekuilibër, atëherë kur sasia e kërkuar do të barazohet me sasinë ofruar për atë mall. Në mënyrë konkrete, ne argumentojmë se si teprica dhe mungesa në ofertë do të pasqyrohen dhe grafikisht. Ne sikurse e pamë në tabelën e mësipërme, në analizën që i bëm tregut, ne vëmë re që mbi çmimin e ekuilibër gjithmonë prirëshim sipas ligjit të ofertës të kishim një sasi më të madhe të ofruar dhe një sasi më të vogël të individëve që kërkonin nga ky produkt. Për vetë faktin sepse mbi çmimin e ekuilibër detyrimisht i bie që kërkesa për atë produkt do të ulet, duke qenë se çmimi është më i lartë nga ai që ka vendosur tregu. Ndërsa në çmimin e ekuilibër ndodhe kundërta, sasia e kërkuar do të rritej, ndërkohë që sasia e ofruar për produktin, në rastin konkret soja, do të ishte pra më e ulët në pjesën më poshtme për vetë arsyen, sepse njerëzit do prirëshin më shumë si pas ligjit të kërkesës të blinin më shumë për çmime dhe produkte me çmim pra më të ulët, se sa për çmime dhe produkte me çmim më të lartë. Ama nga ana tjetër, ofruesit nuk do ishin të interesuar të ofronin këtë produkt me një çmim të ulët, detyrimisht që shikojmë që në çmimin e ekuilibër do kemi pra mungesë, në rastin konkret në lidhje me ofertën, dhe mbi çmimin e ekuilibër do kemi tepric në lidhje me ofertën. Kur flasim për ndryshimin e çmimit ekuilibër, çfarë vëmë re? Është shumë e rëndësishme të specifikohet që në një ekuilibër tregu, apo një ekuilibër tregu, nuk mund të qëndrojë për një kohë të gjatë çmimi një produkti në atë çmim që është përcaktuar fillimisht. Detyrimisht janë një sër faktorësh që mund të çojnë ndryshimin e ekuilibrit apo çmimit ekuilibër të produktit. Ne për të argumentuar më qartë, kemi specifikuar pra katër hapat e ndryshimit të çmimit ekuilibër, të cilat këto hapa do të na bëjnë shumë herë më të lehtë të kuptojmë edhe mënyrën se si do ta paraqesim grafikisht ndryshimet e çmimit ekuilibër për të përcaktuar dhe një çmim të ri ekuilibër që do të jetë aktualisht në treg. Fillimisht, për ta specifikuar, marrim hapin e parë, që është vizatimin e tregut me lakoren e kërkesës dhe ofertës përpara se të ndodhë ngjarja, e cila do të sjellë në ndryshimin e çmimit ekuilibër. Konkretisht, ne kemi bërë lakoren e kërkesës dhe ofertës, dhe pas kësaj ne do shikojmë që çfarë do të ndodhi dhe nëse ky çmim do të ndryshojë me ndryshimin e faktorëve, të cilët në mësimet e mëparshme ju i keni njohur si faktor që çonin në zhvendosjen ose të kërkesës ose në zhvendosjen e ofertës. Konkretisht, në hapin e dytë ne shikojmë nëse ngjarja për të cilën po diskutojmë do të ndikoj në kërkes apo në ofert. Pra, do të ndikoj në lakorën e kërkesës apo në lakorën e ofertës. Së treti, do të vendosim nëse ngjarja ndikon në zhvendosjen djathtas apo majtas të lakorës së kërkesës, të lakorës së ofertës apo të të dyjave njëkohësisht.
dhe së fundi, do të identifikojmë ekuilibrin e ri me E1 dhe sasin e re me Q1. Unë kam paraqitur disa shembuj konkret në mënyrë që nxënësi të identifikojë më qartë dallimet dhe të ketë më të qarta në lidhje me ndryshimet e çmimit ekuilibër. Konkretisht, pyetja është e tillë. Në situatën e parë unë kam përcaktuar çfarë do të ndodhi thot me kërkesën për kompjutera nëse në të ardhmen çmimi i tyre do të rritet. Kemi dy aspekte të cilat do të shikojmë me vëmendje. E para, na është specifikuar çfarë do të ndodhi me kërkesën, që do të thotë, sipas hapave të cilat ne argumentuam pak më parë, ndryshimi do të ndodhi vetëm në kërkesë. Pra faktori për cilin e flasim do të ndikojë vetëm në kërkesë. Pra në kërkesën për kompjutera dhe jo në ofertën për kompjutera. Detyrimisht, fillojmë dhe bëjmë një analizë çfarë do të ndodhi me kërkesën për kompjutera nëse në të ardhmen çmimi i tyre do të rritet. Si kemi thënë, në faktorët që çonin në zhvendosjen e kërkesës, parashikueshmëria, i cili ishte një faktor që lidhej me faktin që çfarë do të ndodhte me çmimin e të ardhmë do të ndikonte në kërkesën aktuale. Atëherë, nëse do të rritet çmimi për kompjutera në të ardhmen, atëherë detyrimisht konsumatorët do të rrisin kërkesën aktuale dhe kjo kërkesë do të zhvendosej gjatës. Konkretisht, grafiku i parë paraqet realisht situatën e parë. Ne shikojmë që kërkesa nga D1 do të zhvendoset në D2. Nëse çmimi i ekuilibër është P1 në këtë pikë dhe Q1 është pikërisht këtu, me zhvendosjen e kërkesës ne shikojmë që çmimi do të rritet, do të shkojë pra më lart, ndërkohë që dhe sasia do të rritet. Shikojmë pra që në situatën e parë, vëmë re që me rritjen me pretendimin pra ose parashikueshmërinë që në të ardhmen çmimi i produktit do të rritet për konsumatorët, atëherë pikërisht kemi një rritje të çmimit ekuilibër dhe një rritje të sasisë ekuilibër. Kalojmë me situatën e dytë. Në situatën e dytë, çfarë do të ndodhi me kërkesën për veshje dimërore në stinën e verës? Përsëri kemi të bëjmë me kërkesë, sepse produkti për cilin e flasim pikërisht pra ka të bëjë pra me faktorin që ndikonte detyrimisht në zhvendosjen e kërkesës, që ishte parashikueshmëria apo shihet dhe preferencat e konsumatorit. Çfarë do të ndodhi me kërkesën për veshje dimërore në stinën e verës? Atëherë detyrimisht duke qenë se shihet dhe preferencat do të ulen, atëherë ne themi që kërkesa për produktin në fjalë do të ulet dhe aktualisht do të zhvendoset majtas, një zhvendosje majtas e lakores në fjalë, unë do të dalë kështu që ju ta keni më të qartë, një zhvendosje majtas e lakores në fjalë do të vëmë re që do të uli patjetër edhe çmimin e ekuilibër nga pika këtu në pikën e mposhtme, por gjithashtu do të uli edhe sasinë nga pika këtu në Q1 pra në pikën tjetër. Detyrimisht kjo tregon pra që kemi një zhvendosje pra të çmimit ekuilibër duke ulur, detyrimisht dhe çmimi ekuilibër do të ulet, edhe sasia ekuilibër do të ulet. Marrim situatën e tretë. Në situatën e tretë, themi çfarë do të ndodhë në tregun e prodhimit të kompjuterave nëse ulet kosto e pjesëve përbërëse të kompjuterit. Po ta vini re, faktori për cilin e diskutojmë ka të bëjë pikërisht me ofertën, sepse kostoja e prodhimit të kompjuterave lidhet drejt për së drejt me ofertën e kompjuterave në treg. Atëherë, çfarë do të ndodhë me tregun e prodhimit të kompjuterave? Ne themi që nëse tregu i prodhimit të kompjuterave do ta uli koston e pjesëve përbërëse të kompjuterit, atëherë detyrimisht që ofruesi do të ofrojë më shumë nga ky produkt për të vetëm arsye sepse ai ka më shumë si të thuash faktor prodhimi. Ulja e kostos do të rrisë, kemi thënë gjithmonë ofertën, do ta zhvendosë atë djathtas. Dhe ndryshimi do të ndodhi vetëm në ofertë. Shikojmë që oferta është vendosur nga S1-shi në S2-sh, e cila ka sjell gjithashtu zhvendosjen e ekuilibrit. Nga pika lart në çmimin e ekuilibrit, shikojmë që çmimi i ekuilibrit është ulur, gjithashtu vëmë re që sasia e ekuilibrit është rritur nga pika Q0 në pikën Q1. Shikojmë pra që kemi një rritje të sasisë dhe një ulje të çmimit të ekuilibrit për shkak të ndryshimit të ofertës. Duhet të keni parasysh pra dhe të analizoni mirë faktorin për të parë se në cilën anë ai do të ndikojë, në kërkesë apo në ofertë. Shikojmë që dy faktorët e parë lidheshin me kërkesën dhe sillin ndryshimin vetëm të kërkesës, duke mos i zhvendosur absolutisht lakorin e ofertës. Ndërsa faktori 3 dhe 4 që do diskutojmë do të ndikojë vetëm në ofertë, duke mos i zhvendosur kurrësi lakorin e kërkesës, duke lënë atë pra të pa ndryshuar. Vazhdojmë me situatën e 4, e cila tregon se çfarë do të ndodhë thot në tregun e prodhimit të portokalive, nëse gjatë fazës së pjekjes së tyre ndodh një ulje e madhe temperaturave. Në grafikun e paraqitur,
është përcaktuar, pra faktori që ka të bëjë me kushtet e motit. Në rastin konkret, kushtet e motit kemi thënë që do të ndikonin në uljen e ofertës në rast se ato nuk do ishin të mira. Atëherë, ulja e kushteve të motit ose e thënë ndryshe të temperaturave do të nxisi pra që oferta për produktin në këtë rast do të ulej, do të zhvendosej pra në këtë rast majtas. Një zhvendosje majtas e ofertës do të çojë në rritje të çmimit ekuilibër dhe në ulje të sasisë ekuilibër në treg. Shikojmë përsëri një ndryshim të çmimit ekuilibër për shkak të faktorit që do të ndikonte drejt për së drejti tham në ofertë, por absolutisht nuk ndikon në kërkesë. Kërkesa do të mbetet përsëri e pandryshuar. Vazhdojmë te. Në rastet e paraqitura, unë kam dhënë konkretisht shëmbuj të zhvendosjeve të njëkohshme të kërkesës dhe të ofertës. Në situatën e parë, ne shikojmë që nëse do rritet populariteti i lojrave kompjuterike në tregun botëror, dhe në të njëjtën kohë një teknologji e re e përparuar, e cila do të çojë në uljen e kostos së prodhimit të këtyre lojrave kompjuterike. Shikojmë që situata në fjalë tregon që ndikimi pra i ekuilibrit apo ndryshimi i çmimit ekuilibër do të ndodhi për shkak të ndryshimit edhe të lakores së kërkesës, edhe të lakores së ofertës, sepse po t'i analizojmë me radhë, shikojmë që faktorët për cilët ne diskutojmë janë faktorë që ndikojnë edhe në kërkesë, edhe në ofertë. Për shembull, rritet populariteti i lojrave kompjuterike, do të thotë që rritet numri konsumatorëve në treg. Detyrimisht kërkesa do të rritet. Do të zhvendoset pra djathtas. Nga ana tjetër, një teknologji e re e përparuar do të çojë në uljen e kostos së prodhimit. Do shikojmë që oferta detyrimisht do të rritet, gjithashtu do të zhvendoset edhe ajo djathtas. Dhe ja ku e kemi të paraqitur pra grafikisht, ne shikojmë pra që rritet kërkesa dhe në të njëjtën kohë rritja e kërkesës do të çojë edhe në rritje të ofertës. Një ndryshim i saj do të vëmë re pra që në rastin konkret çmimi i ekuilibrit ka mbetur pothuajse këtu është kërkesa dhe oferta fillestare, e cila më pas ndryshon rritja e kërkesës dhe rritja e ofertës, dhe shikojmë që çmimi i ekuilibrit mbetet pothuajse njësoj, nuk ndryshon, mbetet i papërcaktuar, ama sasia shkon nga Q0 në Qe, do të thotë që sasia është rritur. Kemi një rritje të sasisë ekuilibrit për shkak të dy faktorëve që ndikonin në këtë treg. Gjithashtu kemi edhe një shembull të fundit, të cilën e kam specifikuar në lidhje me situatën, e cila thot, nëse numri i nxënësve që ndjekin gjimnazin rritet, ndërkohë që çmimi i letrës për prodhimin e tekstave shkollore është rritur, çfarë do të ndodhi në këtë treg në lidhje me çmimin e ekuilibrit dhe sasinë e ekuilibrit? Konkretisht, themi pra që nëse rritet numri i nxënësve në treg dhe nga ana tjetër rritet edhe çmimi i letrës, atëherë themi që rritja e kërkesë, pra rritet të numrit të nxënësve ka të bëjë me rritjen e kërkesës. Detyrimisht kjo kërkesë do ta çojë atë të zhvendosur djathtas. Ama rritja e kostos së prodhimit të letrës do të bëjë që oferta në rastin konkret për libra do të ulet dhe një ofertë e ulur do të ndikojë realisht në po ta vini re, kemi një ndryshim. Këtu me blu janë pikërisht është kemi kërkesën fillestare dhe ofertën fillestare dhe me të kuqe kemi ofertën e ndryshuar e cila në këtë rast është ulur dhe kërkesa e cila është rritur. Ne shikojmë që me ndryshimin e çmimit ekuilibër për shkak të faktorëve, vëmë re që çmimi ekuilibër është rritur, nga P1-shi ka shkuar në P2, nga pika këtu kemi një ndryshim pra të çmimit ekuilibër, ndërkohë që sasia ka mbetur e njëjtë. Nga këtu ku ishte, sasia thjesht është vendosur një pikë më lart për shkak të çmimit, por sasia ka mbetur e pandryshueshme. Ky ishte mësimi dhe për sot, shpresoj të keni kuptuar të gjitha konceptet e dhëna. Uroj të shihemi orën tjetër. Faleminderit.